Një vetur interesante dhe një pronar interesant. Karakteri i cili përngjon filmave, sikurse edhe vetë vetura të cilën e ka modifikuar së bashku me familjen e tij. Ka vol me bo me zonë, dikën që ta ka gritë. Që i ban? Me bo me zonë, qatë në vend, ja që si drejtë. E vite e drejken! Ma e mbiri të umjena! Drejka! Drejt me tregu, nuk e ndesh ashtë fa kjeri. O pel, më dëh ke pak të jo pel, po nuk e ndesh ashtë fare. Fa kjeri, e? Dhe që keni bukë të mre? Vetura është e Opel Vectra, 2.0 benzin, e marrë këtë gjermone. Kjo akur një gjyre, një gjyre hava, gjyre... Gjyre qieli. Po, një gjyre qieli. Tani, me këtë bavi, në kena hinë për një veqër të. Në bon pak ma interesant. Ka qemë që varë vëlletit, pëse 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 kështu, pëse... A njerëzit kanë qefë një fatë, zizlum, që shkën e bënë hekër kejtë. Për na përse, ti kemë zizlum, ta kemë qefë me në rëndë të synë. Me bon, që se ka kërkush që si. Për që ato? Për frëmëzim, në mëri kërë taj Ferdinand Songi. Okay. Edhe ka në Rabi. Mështë një se diva dhe janë një bashkë mirë. Edhe të tukë qërë qërëtu. Një këna bo modelin e tinë. E në mënu nga pak qërëtu, po ka për një me halo këtu. Në zë gjanëm ka dyrë të do në sene një aqë qërëtu. Një dyrë për gëjë harës kërë i rani une. Po po. Qa si? Dhe bo me të nalë vëllit tia? Hane, olin në në kruën atë. Shëmi bo. Tjetër? Kota është të mërana që të do kërë i kam i ndërruë, ma të urin e Ford Mustangit një aqit, një abon me nitro e do që zi do në halojnë një shtim. Qërso? A e keni menu, sa kila hekër ja keni, sa kilogram hekër ja keni shtim? Ka lohi, si pas në mëjnë mi tem, ja 250 kila 300. Qatë i po, tash mi matë, si kena matë, po prafër si. Sa ju zgati të në kjo punë? Tëm kjo punë, qërtu dhe... Edhe qka... Sa ju zgati tëm kjo punë dhe qa punëni gjatë ditës e për me vokë këto... Ja, ja, na gjatë ditës këna punu, mi qkojnë akon përshim, të va? Po. Vecë qëtërën 10 orë në jana këna punu, të va? Një mujë e gjithë gati dhe. Që këto jem me... Dhe ka dhova me profesion mëri e fasadira, që të? Po që jem naj qërtu, investojmë ka pak të va, dhe një shtimë. Që këto e kompletu. Policis, a pi ju pëngën, a pi ju pëngënë? Vallohi, në kënë nalë 2-3 herë, thënë se e këni bon shtu, thash qështu qërtu, edhe i kallë dhova, ka veç ma zdi një fatë më hëmë, se ja, ja, mirë. Armatura? Qëkjo është armaturë, që mërën shpija. 12. Po, 12, e? Kjo ti leqe, që kjo teqe, rënë që do kreti kena kombinu. Jo, ashtë... Që kjo e skjelve. A skjelve, a? Ja, ja, qërdo. Që e në lasë rabur kësi. Pa bëde qërdo topa, topa. Që kjo kena... Kush ka lasë, ra, kush ka të nëse. Po, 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 ja. Kërja një njërët edhe... Kreti morëm, na investojnë në këtonë, ja i disëm këtonë, ja bojnë lakonë.